Lëvizja socialiste për integrim u shfaqe tërhequr në këtë protestë të thirrur nga Lulzim Basha për të kërkuar dorëheqjen e Fatmir Xhafait. Ndryshe nga protesta 27 janarit, mëngjesi i kësaj të shtunë e gjeti serinë e LSI-së thuajse të zbrazur, përveç disa të rinjve të forumit të kësaj perthie që mbanin vetëm disa bluza të bardha me shënime kundër Diramës. Asnjë simbolik apo pankartë kundër Xhafait sikundër se ndodhte në selin blu. Kryemadhi u nis nga partia e saj e shoqëruar nga një numër i vogël mbështetësish dhe ju bashkua protestës pa ndonjë rol protagonist. Rrugës për në bulevard e pyetur nga Report Televizion, kryemadhi u shpreh se nuk mendonte se Xhafai ishte e keqja më e madhe e kësaj qeverie. Faktet janë shumë qarta, megjithatë unë nuk mendoj që kjo është po themi çështja kryesore, sepse është një, e kemi thënë gjithmonë, është një pikë në oqeanin e llumit dhe të zullumit që Edi Rama ka instaluar në Shqipëri. Europianët ti thonë po Shqipërisë. Qoftë edhe duke na vendosur kushte shumë të vështira, ne jemi të gatshëm t'i marrim përsipër ato kushte në mënyrë të tillë që shqiptarëve t'i jepet shansi për të qenë anëtar të Bashkimit Evropian. Ndryshe nga Basha, i cili i thirri protestuesit të marshonin drejt qeshit Skënderbej, kryemadhi nuk u pa më mes protestuesve, por u shfaq në selinë e partisë së saj për të thënë sërish se e keqja më e madhe ishte Edi Rama. I bëj thirrje Edi Ramës që të dalin nga tuneli i krimit ku ka hyrë, të dali dhe t'i thrasin ndërgjegjes ti nëse i ka ngelur pak ndërgjegje, të tërhiqet, të largohet sepse tashmë është vetëm, nuk e ndjek më njëri nga mbrapa, shqiptarët e kanë lënë vetëm përfundimisht, por jo vetëm shqiptarët, por tashmë duket hapur që e kanë lënë vetëm ministrat e tij, drejtorët e tij, kabineti i tij. Të largohet për t'i dhënë mundësi dhe shans Shqipërisë për të hapur negociatat me Bashkimin Evropian. Zyra e shtypit e LSI-s raportoi se nga strukturat e kësaj partie ishin nisur 24.000 protestues për në kryeqytet, shifër kjo e cila duhet marrë me shumë rezerva, duke marrë parasysh totalin e pjesëmarrësve në këtë protestë.